Cili është avreti mes burrit dhe burrit? Këto pika janë interes, janë me rëndësi, kujtoj shumë. Cili është avreti? Avretin e kuptojmë shprehen avret. Pjesë e tërshme të trupit që e ke të ndaluar mjekësirë personit tjetër. Cili është avreti i burrit me burr? Mashkullit me mashkull. Sa ka drejt me pa mashkulli prej trupit mashkullit tjetër? A në ka shkunda njërë kjo pyetje në mend që në erdhë këto? Mashkulli, ndaj mashkullit, avreti tina është prej kërthize deri në gu. Avreti ti është prej kërthize deri në gu. Kofsha është avret i vetëmi i mëmë Maliku në një transmitim e ka se kofsha nuk është avret, ama nuk e ka mire e kanë dëmëntu. Dhe ja dëmëntën edhe hadithi i Gjerhet. Një sahabi e ka pasemin Gjerhet, ullun, kini para që sharap në fistana, pështilun, dhe ka që fistanën alë për i do këtë kama, kofsha migu. E për i gamere për thëtë, ja Gjerhet, e ma alim të enë lë fëkhe dhe avre, a nuk e dinti që i kofsha është avre ta? Mbuleje. Dhe tha Aliut, ja Ali, la të ndhur, i la fëkhe dhe hajin o la mejitin, mësë këqyrë kofshen as të gjallët as të dekurit. Për ata këta vlaznia tonë kërë i lojnë gjenazet, e mbulojnë gjenazen për së vdekurit, qysh është ndaluar me shi për së gjallët? Prej kërthize, deri ngu, e qesin në qarëshaf. Dhe është i ndorën në qarëshaf të bazun këtë regull dhe e pastrojnë gjenazen. Pra më së këqyr avretin e hujt burrave, burrin dhe i burrit prej kërthize deri në gu. Kërthiza dhe guni si mbas shumice së fëkahave nuk janë avret. Për pës hanefit e kanë gunin avret. Hanefit po, thënë edhe guni është avret. Të tjerë thënë guni nuk është avret, ama me nëherë si të dërshmi gu, e deri në kërthiz është avret. Për ata dhe të me pasë kujdes nëse në rënd tesha burri para burrit, moshkull para moshkullit, pse do këtë nalt nuk prish pun, por nuk bën më dok prej kërthiz e deri gu, pik. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, për të vërtetuar edhe këto, edhe për moshkullë e për femën, la yanzuru rajulu ila awrati rajuli wala almar'atu ila awrati almar'ati. Mosta shikon moshkulli avretin e moshkullit e as femra avretin e femrës. Kthe ky që trenon, nëse s'ka më çamë pështjell apo s'ka vend me hin donjë dhomë tjetër në rroteshat, thot lutem kthe ky që trenon se po du mund rru. Avreti femrës me femën është i njëjtë sikur se moshkull dhe moshkull, dhe është e lehtë me majtë men. Avreti femrës me femër është i njëjtë sikur se avreti i moshkullit me moshkull. Avreti femrës sa i përket moshkullit. Nëse i ka mahrem familjar, e cilë tjelë mahrem, qëta është nga vjena jetit e poshtë. Nëse ka familjar, avreti i saj në është sikur sa avreti i saj me femra, dhe sikur sa avreti burët me burra, pra pështi njëti, prej kërthize dhe ringu. Me gjithse, kërkosh në dynjat nuk ka thonë, që motra bën më desh para vlaut, e para dojës, e midjës, ta që cekë më rënë cëllët jenë mahrem, prej shokë e nalë. Ama, nëse do këtë ndo një pjes, nuk ka bo haram, sëkur se motra tona, bia tona, halla tona, veshen, le që veshen me teshat shkurta, kër rinë familje, por veshen me teshat e i dukshme nga një herë, ose motra, halla, të dhonë gjithë një të saj, mund të dofit një pjesë e gjinit, a shëvlau e babe, nuk është haram, sepse nuk është avret.
gruja me familjar, me mahrem. Ndërsa gruja me të huaj, ta shtu ndryshën meselja, dhe vina ta jeti kuranur, illa ma dhahere minha, për pas asaj që haj duket. Dhe prap vina këtë pjesë ta jetit, mës që duket gjimtyrt e trupit oju gra muslimane, për pas asaj që ka duket, e që shumica e ulemave, hanefit, e malikit, dhe një mendimi shafive, thëjnë është për qëllim për pas fëtyrës dhe shëplakave të duarve, bile hanefit jashtojnë edhe shputat e kamve. E bujësufi hanefive, këtu e futët edhe krahë të duarve nga pak. Krahë të duarve, krahë. Në veçanti, për ato gra të cilat nuk kanë, së është vështirë më rujt. Largë pomë, sa ulemaja. Sa motrat e kanë probleme me posteshen e gatë. Se shuplaka e dorës përfëndon me nyje. Me nyje përfëndon shuplaka e dorës. Për plët motrë, veç antiku është të randë, ekonomikën, fukar Allah, nuk kanë gatë që embullon këtë pjesë krejt, krahut. Edhe i duket ndo një pjesë. Sigur se që ka thane Bujësufi, kamët nuk kanë të në motrë, qëra pa me i vafë. Aje nuk ka qare pa shkel në kam pa dal me punu në bërën fushaj, duke në kamt. I që i bije raste ekstreme, emergjente. Dërsa në kushte normale, do të mbetet vetëm fytyra dhe shëplakat e duarve dhe kaq. Kështu thonë Hanefi, Maliki dhe Imam Shafiu në një mendim të ti. Dhe Allah halem, kështu thënë shumica ulemave, pastaj ran, dhe Allah halem, kjo është mendimi më i fortë, që ne duhet punojna me te dhe që kanë punu dhe punojnë shumica muslimanëve në botë. E fërësën të dhe hadithi Esmes radiallahu anha, qike Abu Bekrit, motra Aishës, njëherë pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam, përderi sa është e Abu Bekrin, vjen qike Abu Bekrit Esmaja, por rritash, zbuluar, me flokës pluta. E pejgamberi thëtë, ja Esma, a nuk e din të, që vajza kur të në moshën madhore, ja cik ciklin mujor, nuk e lejohet asajna, që të shifet pej trupit të saj, illa hadha wa hadha, për pas kjo edhe për pas kjo. Për pas fytyrës edhe shuplakave të duarve. Pra, avreti i femrës, se e për këtë moshkëve. Këthehëm të ajeti kur anor, thëtë Allahu të barëke o të ala në vazhdim. Vëll jadrëbne bi khumurë hinne, ala gjujubi hinne, mos të shfaqin stëlit e tyre për pëse që duket, dhe let të ambullojnë trupin e tyre. Kjo është teksti i obligushmëri se hijabit mbulesës dhe na vije në surët ul Ahzab me emrin Allahu Azza wa Jall atje. Ku edhe atje flasëm edhe më në detaje për mbulesën se si ka rrjedhur krejt. Edhe atje, është ajet edhe më i qartë. Edhe në këtu dy sure, jenë këtu ajetet të cilat e obligojnë mbulesën për motrën muslimane, për femrën muslimane, deri në kiametë.